E po e nesër me Kurabin, besoj e rëndësishme kjo ndeshje. Po, shumë e rëndësishme si ndeshje. Ne po luftojmë, domethënë, deri në javën e fundit për vendin e katërt dhe do ishte fatale po të mos e vlerësonim mirë këtë sfidë sepse është një nga sfidat më decisive të kampionatit. Në shefun titullore në formacion, do titullon nesër Hebe së ishtë rush? Besoj që po, nuk e di, trajneri do i vendosë ato, gjithsesi po më dha mundësia do jap maksimumin. Kurabi po shfrytëzohet edhe për të shënuar shumë gola nga ekipet e tjera, do titullon edhe për vazhdim një objektiv nesër? Po shpresoj të shënojmë sa më shpejt dhe të lirohemi pastaj pse të shënojmë sa më shumë gola. Do të jetë një vllazëri sulmues sipas asaj që çon nga figura e Selidit. Ju në majë sulmë dhe do të keni përkra edhe Bakën dhe Shtubinën. Një sulmë i frikshëm sipas jush. Besoj që do arrim të shënojmë shumë shpejt dhe pastaj është i frikshëm apo jo nuk e di. Gjithsesi sa më shumë forca sulmuese aq më mirë do jetë sepse dihet dhe forca e ekipit kundërshtar pa në ndërsuar. Si ndjen veten Hebaj për këtyre duemave ka potencë? Normal ndjen veten shumë mirë, kuptohem shumë mirë në lojë me ta, sepse ata kanë shumë vite që japin kontribut kampionatin shqiptar edhe jashtë. Pra ka një marrveshje shumë mirë mes gjithë repartit sulmues. Emri juaj po lakoton edhe për kuptarën e shpresave. Një plus më tepër se vllaznia po ja jep si prezencë. Pra përmes vllaznisë mohohet edhe kuptarën, më sa duket. Nuk e di akoma, nuk kam marrë asnjë ftesë, gjithsesi do shohim ditët në vazhdim. Sukses.